Samsung. Kjo sallë, jo shumë komode, por e mbushur me plot dashuri njerëzore, është bërë dëshmitare e saj sa takimeve, dëshmitare e shprejes së mirënjohjes dhe respektit të thellë që kanë fëmijët dhe e tërë shoqëria shqiptare për shkrimtarët, këto figurat të ndriturat të kombit tonë që me mençuri e fisnikëri e punë të palodhur u transmetojnë brezave të rinj mesazhe të urta e të dobishme. Këto ishin fjalët që çelën këtë takim nga zonja Tatiana Nuri. Kështu nisi thjesht dhe plot ngrohtësi një pasdite mes shokësh e miq, shkrimtarësh, dashamirës e lexues, pikërisht në datën 2 mars, ditë në të cilën shkrimtari i shquar i letërsisë për fëmijë Skënder Hasko mbushi 68 vjeç. Masiv që ka. Shkrimtarët e shquar për fëmijë janë nga figurat më me vlerë të kombit. Ata nuk shfaqen rastësisht apo nga mrekullia, por përfaqësojnë kurorëzimin e një të kaluare të gjatë. Ata përmbledhin madhështinë e kohëve dhe rrahës së tyre. Të përkrahësh shfaqjen dhe zhvillimin e tyre do të thotë të përkrahësh zhvillimin e progresit, nga i cili përfiton. Urime. U bëfsh edhe 100 vjeç. Ky urim vinte nga të gjithë, madje dhe nga plot fëmijë lexues të rregull të këtij autori që kishin mbushur sallën. Në veprat e shkrimtarit të veglit gjetëm veten. Në faqet e tyre përjetojnë fëmirin, gëzimet dhe çakamllëqet. Ndaj, ishte më së natyrshme që në këtë auditor të veglit të zinin pa që vend sa të rriturit. Ai është shkrimtari i talentuar dhe i dashur Skënder Hasko, promovimin e ribotimit të veprave të cilit neve organizojmë sot. Për fëmijë. Në takimet të tilla nuk ka protokoll. Vendin e një diskutante e zinte fare thjesht dhe fare lekt një tjetër. Fjalës së ngrohtë, shoqëruar me urimin për një jetë gjatë të lumtur, do t'i bashkangjiteshin përshëndetje e duart trokitje, e pse jo edhe ndonjë batut e zgjedhur e me humor të hollë. Një autor si Hasko, me prirje satiriko-humoristike në veprat e tij, një atmosferë e tillë do ta ndihmonte për ta nxjerrë nga emocionet e këtij takimi. Nuk mund të lëm pa theksuar se në fjalën e hapjes u tha se vendlindja e autorit, Dukati i Vlorës, shquhet për general të mençurisë e të trimërisë. E pse jo, miku ton të mos i themi generali letërsisë. Ushtria e tij është e madhe, më shumë vepra dhe me shumë vlera. Dua të ndalem në një tipar të tij të veçantë. Ai, siç e din të gjithë, është për erë fole qesh, me shaka, me ndonjë thumb që i jep njëri për tjetrit, ndonjëherë nuk kursejnë as veten. Skënderi, së bashku me Odisen. Nga artikujt në gazetat e murit, tek vjershet e para e më pas, lumë me radhë, 6 vëllime me poezi, 9 novela, 5 vëllime me tregime, 1 vëllime me pralla, 5 romane, 2 poema, drama e radiodrama, pjesë teatrale e skenar filmash artistik. Nga veprat e ti, 13 janë dëruar me çmime kombëtare. Mendimet e tyre. Dëshirojmë t'ia japim atyre fjalën apo jo? Miq që të duan, din të japin konsiderata me fjalëzimre, por edhe të vegjlit nuk mbetën pas. Përshëndetjet e tyre vinë përmes krimtarisë autorit, recitimeve në prozë e poezi. Ditëlindje, këngën shumë urime për ju. Shumë urime për ju, shumë urime për ju, shumë urime xhazi Skënder, shumë urime për ju, shumë urime për ju, shumë urime për ju, shumë urime xhazi Skënder, shumë urime për ju.
qendra kombëtare kulturore e fëmijëve. Përshëndetje shumë. Shërbëtor do të kem. Shërbëtor tigra feria. Në një program të shkurtër ku ndërthuret kënga dhe recitimi, ekzekutimi me instrumenta muzikor të veglit shprejnë dashuri dhe mirënjohje, jetë gjatë për Xhaxhi Skënderin, mikun e tyre më të rritur. Thonë se jam raca juaj, ndaj nuk jam dashi juaj. Oh, zot, oh, zot, e harova fare për shokët e dashur, pastaj ti më ke në dorë, s'ke nevoj për shërbëtar, shërbëtar si unim zot, në gjithë botën se gjendot. Në purushin mura si gogla, e kishin në vënë në mes e po këndonin rreth ti. Të shkretin mura që i gjeti, lepur ishte, lepur mbeti. Lepuris ndryshon do të kur, e ka frikën në lëkur. Lepuris ndryshon as pak, e ka frikën mu në bark. Lepurushin mura e kishin rrethuar më lenja si verë, që ka pikus që pëtelik, breshka gungace, e të tjerë, e të tjerë. Të gjithë duke qeshur e duke kënduar u futën në saut. Partizani vogël, se që more pushkën, dole për liri, shoku ju një vogël, trimi ju një ri. Pushka ishe madhe, më e gjatë se ti, partizani vogël, që ref për liri. Por me të godit e armiku në zi, shoku ju një vogël, trimi ju një ri. Të kish batalioni gëzimin e ti, partizani vogël, që ref për liri. Të mori a dheu dhe të mba në gji, trimi ju një vogël, partizan i ri. Ishim në një nga pushimet e vogla që bëhen midisorve të mësimet. Sa po doli mësuesi matematikës, në klas nisi zhurma e rëmuja. Lefteri rëshiti dhe pa dashur rëzoj vazën me lule. Vazua ra në dysheme dhe o bë qik e thërime. Lullet u shpërndan sa ndej këndej. Disa u sulën të mblidnin copëzat e vazës, disa u sulën të mërnin fshesën. Të gjitha këto po boheshin që të zhdukeshin gjumët e fajt. Por, gjumët nuk u zhdukon dot, se parën akoma zilja, në klas hyri mësuesja biologjisë. Ajo lëshoj një varg pyetjesh, njëra pas tjetrës, pa pritur përgjigje nëse parës. Që shkë zhurm, po këtë dhe këtu, së kushe ka thyrë vazën e begonjës? Klasa kishtë heshtur, si kur s'kishtë asë një tjetër përveç mësuesës. Ne, shikonim njëri tjetër me së. Hë, dhe kushe thyu? Tha për shtëri mësuesja. Me leje zonja mësuesë? Ungrit Astriti. Pa hë, Astrit, e nëziti mësuesja. Vazua, u thyje pa dashur. Ne ishim duke lozur në orarin e pushimit dhe Lefteri rëshqitin, i takoj dorat e vazua dhe ajo u thyje. Ka qëta Astriti dhe ull. Spjun, u dëgjua një zë nga klasa. Klasa filloj të gumurzhin të letë. Mësuesja nuk e dëgjua të që tha spjun, prandaj vazhdoj. Të lumë të Astrit, ja, kështu duhet. Asju nuk bët mirë që nuk të reguat për fajn, as Astriti nuk bëri mirë që nuk të regoj për fajn e vetë. Ja, qëfar ndodhi se të regoj Astriti? U bëqa meti. Ka ishë për këtë tem, tani vazhdoj mësimin, tha mësuesja. Ai që kishë përshpëritur fjarën së fjun, ishte Zarife. Në pushim, ja përshëriti përsëri Astritit, por tani me zë më të lartë. Astriti dhe Zarifi u zu se dhe shu gërshtuan, po ne indaluam e nuk indalëm. Astriti bërtiste. Mirë, mirë unë që kam së fjun, po ato që nuk të regojnë qëfar janë? Ha dhe më thuaj, qëfar janë? Na ishte një herë një kohë një maçok. Një maçok me gëzon gri e me viza kafe. Me 5 fje mustache në njërën anë të hundës e 5 në anën tjetër. Pe qok, ja kishin gjitur e më të zotit e shtëpis. Na ishte një mburavec kë maçoku pe qok, sa s'ka maçok në bot më mburavec. E dinit se mburej, se kishte parë në një vizatit mjë tigër. A u krekosej të tjerve. Unë nuk mund të los me patokun qafë gjatë. Asme, le përushin vesh ka ushin, nuk lose, nuk janë nga fisim, e dini kush është nga fisim, tigri, e keni parë të tigrin, që kanë parë zotrit e tanë të
shtëpisë të muri. E ja, e ish nga fisin, a i më gjenë mua. Ja, fraj dërkut si e ljuta i të lësë në bashkë. Dhe sa ma qoku, ja këthen të metali. Me ty të lësë u mërë? Me ty që i ke veshët si të gjithë e kilikaze, e veçkën si o gjak vapore? Pa, lërë, lërë trupin si e ke, si një top prej dhe anëmi. As një firë mustaqë në veçkë, i qëfar kafshë. Ja, fraj, edhe ka poshë, edhe i tha një ditë. O, ma qok, a vjen të lozin bashk, së më mbëllësi? Dhe sa pe qoku ja këtheo. Largohu, largohu, mos më afro, nuk kam për të lozu me ty, edhe sikur të plas për të lozu. Pse? Çudit e ka poshi. Sepse kokën e kesa një vizë breshke, këmbët si dy copa zadrujt të kalbura. Lere, lere, kur gërit zgurmazi në mesnat, dhe të meron edhe njës, edhe kash, me atë kikiriki në tënde të shëmtuar. Sikur këron kikirik duke qasi kalamajt të njëzve. Largohu, largohu, mos më aframa. Njës të flas, bëll dhe derin të pëlcas. Flet e pyet, papushim. Të të gjoj, ku shka dyrim. Pse kjo yll po dizelon? Pse përroj, gurgullon? Që tjek djeli në verë? Se nge cko misha në fe? Pse bëzogu, ciu, ciu? Pse në lage me nga shiu? Pse hedhi mu shim në bark? Pse i themi darkës dark? Pse hedhvic këlla këriqi, pse i piju lopën vici, pse bën ka mu mu mu, pse ashtu e pse kështu. Ullot babi sa mu s'ka, ullot gjyshja frëmën ba, ullot mami më zëgjon, për këtini nuk pushon. Hop, ju munda, thot altini, dhe hedh valë nga gëzimi. Foli gjyshi shtruar, shtruar, është sta për të thëmbuar. Pse këtini ju një mirë në me rrugë që pak dhirë? Pësla matë pa të rëzuar? Pësla mure pa kaluar? Pësla kopështë pa ufutur? Pësla lule pa këputur? Pse këtini s'le dzën shumë? Pse të vetëm loj e gjumë? Mami qeshe të nënzë. Gjyshja kolë kë, kë, kë. Babi bënë si kur së gjonë. Ti mi tëmë, thakë për shtrëngonë. Vjen vërdalë dhe kokën krua. Dhe më mëndje bluan, bluan. Nge ca keq, dua s'dua, pas ka pse edhe për mua. Zog Bilbili në balkon, cërë e ciu, si të ron, hide cilet në kafat, qëfar ka, baja gas, në përgjama troke ciu, Zog Bilbili ciu ciu, aty brënda hoq mërzitet, ndare flatrat vete njitet, ku kafazi si përqen, dhe nga zemërimi zjen, i rekrahët në gjocat, Por edhe shkrimtari ngarkuar me emocione, dëshironte të përcillte një mesazh për të pranishmit. Unë jam ai fëmia që ka lindur ditën e premte në ora 10 para ditës 2 mars të vitit 1936 në Raven, në qendër të Karaburunit, në zemër të Karaburunit të Dukatit. Edhe nuk e dija, e s'kishë si ta dija, që sot, kur mbush 68 vjeqe disa orë, do t'isha i rrethuar nga kaq miq. U faleminderit shumë. Disa minuta më vonë ndrohet salla, por jo atmosfera. Madje ajo u bë më e zhurmshme dhe miqësore. Shokët dhe miqt nuk do t'i rreshnin shakat. Kur e pyetëm shkrimtarin Dionis Bubani se tëftuari sikur u treguan pak dërlëshuar në konsiderata dhe për shokun dhe kolegun Skënderasko, arruan të ndonjë rezervë, a i në dha këtë përgjigje. Shumë të mira ka, orë të një sinqertë, kam edhe një zili artistike. Qëfar do thua shti? Është 10 vjetë një vise unë, dhe o zot ka shkrojtur ka i shumë, themun do kem kohën këtë ari, si shumë vështirë, kënë është i paritëshëm. A i nuk ka vetëm sasi, por ka ditur që sasi, ta të shetojnë me qilësin, dhe ashtu dalin veprat që pëlqen nga punit. Festa vazhdonte. Përshëndetjet, shakat, kujtimet e viteve të shkuara kishin pushtuar të gjithë sallën, ndërsa ne do të më të rishte vëmëndjen një stand ku të veglit i kishin dhuruar një tjetër surpriz shkrimtarit. Për mes punimeve të tyre,
ata kishin sjell 10 travizatime me personazhe të krimtarisë së këtij autori. Më pas, morëm dhe intervist me shkrimtarin Sokoljakova. Në ratë parë, unë desha të them kë shkrimtari Skënder Hasko është një nga ata shkrimtari i cili në krimtarin e letësisë për fëmijë që ekziston në Shqipëri, zë vendin e vetë merituar me librat e ti, me atë mënyrën e ti të trajtimit të problemeve të letësisë për fëmijë, të personazheve që ka krijuar, ka një sasi të konsiderueshme, të madhe librash, sepse kuptohet edhe krimtaria e tij ka qenë shumë e gjatë. Në këtë mënyrë ai ka dy veçori. Veçoria e tij e parë është sepse Skënderi, siç është në jetë humorist, njëri i gjallë, i qeshur, këtë e ka pasuruar në krimtarinë dhe në personazhet e veta. Madje unë do të thoja që Skënderi, duke ardhur nga fusha e humorit, i ka dhënë një shtys letërsisë për fëmijë në këtë fushë, në fushën e humorit, dhe dihet që humori është një nga komponentet të cilat e tërheqin shumë fëmijën. Pa humor veprat për fëmijë nuk janë të lezueshme. E dyta është se Skënderi ka pasur një karakteristikë në veprat e veta, sepse ka ditur të thurë subjekte mjaft interesante, subjekte të cilat i tërheqin fëmijën, dhe kjo është një armë shumë e fortë te një shkrimtar për fëmijë, po çohet nga ana profesionale. Në qovë se vepra nuk lexohet, në qovë se vepra mbetet, e kupton, fëmija nuk e lexon, nuk e tërhiq, pavarësisht se mund t'i thotë mësuesit, shkrimtarit vetë, sepse fëmija është inocent në vetë vete dhe ndikohet edhe nga, si thush, mendimi i tjetrit. Skënderi këtë e ka, që veprat e ti e tërheqin fëmijën, i japin një impuls, do më thëmë, për ta lexuar dhe në punë veprën, sepse janë të thura në një linjë dramaturgjike shumë interesante. Ishte pak e vështirë të shkëputje shkrimtarin Asko nga shokët e miqtë, por më në fund e arritëm qëllimit. Tani në përgjithësi atë para takimit ishte një qikë më vështirë, se kisha frikë çdo thoshin, mos më shanin. Kurse këtu, ndihem si veshka në mes të dhjamit. Coj, një shtatë gjallëgjë, za. Alo. Ah, kemi telefonat, alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, jam Angela nga Tirana. Mirë se erdhe në studion tonë, Angela. Në cilën lojë do të marrësh pjesë? Te lojë e frutave.